familje, problemi, trsiš, tršti. Investime te huja, investime privado. A to nuk bi propost ne një lider, i cili e përmirësën infrastrukturën, ku jetoj ne, ne investitor dhe huj kur vim, ku ta ketë edhe asfaltën, edhe rrymën, edhe ujin, edhe tokën, ta ketë tokën e shtetën, me një qmim shumë duri, dhe kjo është zidhja tarë e problemit tonë të randet në vetë. Dhe përfundimisht këtë plan përmbyllet me një ligj që duhet të asilën parlament, ku do t'i obligojnë krejt ndërmarjet private, krejt investitor të huj, që ta respektojnë proporcionin e populatës aty ku investojnë. Besoj se ka arë momenti duhur që këta mashtrues, si që është Alia Mezi, që 2001-shin ta u qlirova, dhe sot prap në ofendonë intelektualisht ku thot se debat me ministri shqiptar duhet ta marrin fakturat cilën e meritojnë. Ju gjithë jeni njerëz që ndiqni të njëjtë politike, keni një uri. Për mua është një pyetje shumë e rëndësishme, jo juve dhe pavarësisht, por ju gjithë tjerë në shqiptarë, të thoni, çka e lirë nëse Zyberi në Alia Mezi? Shka e lirë? Jugoslavia, projekti një, projekti një, nuk ka spjegim tjetër. Nëse Zyberi është savens kriministri në atë të shtatës, kur të dronë Augustinari, lemgullë për jasaj që rrije, dhe janë, kur gjithë shka për shka. Flamur. Nuk është flamur i zgullimi, apo e dreta që e sëni janë janë meti me të pasionit. Pa diskutim se kjo qështje e fundit e kandidimit të ti njeriu i gjartëson komplet pozicionet ati grupit të politikë. Ndoshta kjo do të qimur të të cikë, ne përmëtet mune dhe në përketën dhe ku ka shumë njerës që tujtë mos ashtu drejtë se kjo politikë. Mune nam zirë, palës të nuk gënjej. Nga pojnë, sigurisht, nuk bashkëtërët. Në këtë arsye, po në themë shumë drejt për drejt. Nuk ka shqiptar tjetër masinisën një më mirë se unë si funksionon sistemi. Si funksionon institucionet. Dhe që i një stërkom zate Macedonë. Në në premtoj se nuk ka shansa të bashkëtërët. Po ta shqipëni se më kam bashkëtërët, lirisht të një vetës dhe pradisht bashkëtërët, pa të nësër kundët, kundë të vetë. Dhe pa diskutim se këtë pozicionin e zënës kriministi që e premtoj, kjo të zëtë përfundoj në fund mandatit me parlamentin dhe dhomësht dhe me drejten e shqiptarët vetës në dhomën e nacionalitetet. Kretë në fund, kretësisht në fund, dita e zjedhjeve për dita maj sigur të fundër virusit. E lutën punoni me njërzit, të do një sa ditë, kretë është me protokoll, nuk ka vend për fritë. Sa ma shumë shqiptarë që dalin vëtër, aq ma shumë janë shansat që ta përmisojmë situatën të tonë në pas zgjedhjeve.